Mi shikojë nderuar, do të kalojmë në hapësirën e intervistës, do të flasim për vizitën e zonjës presidente në detyrë Vjosa Osmani në Tiranë, mesazhet që u përcollën por dhe debatet kryesore. Kam në lidhje të drejtë për drejtë me Skype kolegun gazetar zotin Aslan Bajrami. Zoti Bajrami, përshëndes, faleminderit që gjetët kohën. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Si e pat vizitën e zonjës Osmani, u përfol për plasje ose qëndrimet ndryshme me kryeministrin Rama, ka një kërkesë shumë koncize të bëhet Shqipëria vendi i dytë që dënon genocidin serb në Kosovë me anë të një rezolute në parlamentin e Shqipërisë. Sa e realizueshme është diçka e tillë dhe në përpjekjet kur ka nisma rajonale, a mund të jetë dëmtueshme, pra do të ketë kosto një veprim i tillë? Që mund t'jeti drejt? Serbia normalisht ka bërë genocid në Kosovë dhe kjo është një drejt legjitime e shtetit Kosovës për faktin që edhe para një vitish, përkatësisht në muajin maj të këtij viti në fakt, është miratuar një rezolut që e denon genocidin serb në Kosovë dhe vizita e presidentes përkatësisht Vjosa Osmanit, e cila është dhe kryetare e parlamentit, ishte faktikisht kjo kërkesë që ju drejtuar publikisht edhe parlamentit shqiptar, që edhe parlamentit të ndjek një rrugë dhe të miratoj një rezolut për të dënuar genocidin serb edhe Republika e Shqipërisë. Kjo do të ishte një që normalisht që nuk besoj se mund të ketë pasoja për faktin që kjo ka ndodhë dhe provat janë të prekshme këtu e 100 vite më parë. Ka dhe dokumenta që verifikojnë të gjë nga vetë shteti serb, i cili që në fillim të shekullit 19 ka miratuar projekte të cilat më vonë i ka modifikuar deri në ditët tona për shfarosjen e shqiptarve. Dhe më thënë, ato synim kryesor kishin që të dominonin në Balkan, me mundësi që edhe shteti shqiptar të mos ekzistonte, edhe të kishin mundësi të daljes në det. Dhe nëse i krahasojm dokumentat dhe krimet dhe gjenocidin, sidomos të serbisë, në 100 e ca vite, ne, do më thënë, si shtete që jemi, ty shtete shqiptare, e kemi të drejtë të ligjshme për të bërë një denoncim thjesht jo vetëm si dy shtete, por edhe pastaj të vazhdojmë, kërkojmë dhe të solidarizohen me këtë pretendim të Republikës e Kosovës edhe shtete tjera, sidomos ato që janë aleate. Beson se ka vullnet politik për të ecur përpara në këtë drejtim, nuk është se pam ndonjë përgjigje të paktën për momentin të zellshme? Normalisht ajo çfarë dëgjuam ne nga kryeparlamentari shqiptar Ruçin ato fjalët e konsideratës në fillim dhe në mbarim të prezantimit të zonjës Osmani, përpara sa e të fliste para deputetëve, nuk lënin të shpresojnë që një diçka e tillë në këtë përbërje që ka kuvendi Shqipërisë mund të ndodhë, pavarësisht se ai gjeti një justifikim se është ngritur një komision, por ai komision është ngritur për diçka tjetër që nuk ka të bëjë fare me këtë gjë, por ka të bëjë me një raport të Dik Martit, i cili ka darë se është nul, për faktin se nuk është gjetur asgjë për pretendimet e tij se ka patur një shtëpi të verë, përkatësisht një klinikë në zonën e Matit, ku Ushtria Shqiptare e Kosovës në bashkëpunim edhe me shtetin shqiptar ka bërë transplantim organesh. Unë mendoj se në vend të këtij komisioni shteti shqiptar është dashur në momentin që nuk është verifikuar kjo gjë, është dashur të bëjë një akuzë, të bëjë një kallëzim penal ndërkombëtar ndaj Dik Martit dhe këtë nuk e ka bërë. Kjo është sa për t'la, domethënë, si themi ne, sa për t'la arsyet e faqet, sa i përket këtij komisioni parlamentar në lidhje me atë çfarë në paralajmërimet që ka bërë kuvendi i Shqipërisë mund të bëjë ndërtim të Dik Martit. Ajo do të ketë ndonjë vlerë, kuptimin juridik fjalës, përveç që një vlerë mund të kishte dhe mund të bënte jehon një akuzë e shtetit shqiptar në drejtim të Dik Martit, si një raportus në Këshillin e Evropës, që ishte në atë kohë kur para 10 vitesh është miratuar një dokument i tillë ku akuzoi Kosova në një mënyrë dhe Shqipëria për një shtëpi të verë ku bëj transplanti i organeve të gjoja civilve serb në teritorin shqiptar. Ndërkaq, si e shef procesin e Hagës, një tjetër luftëtar i UÇK-s sot nënkryetar i organizatës së veteranëve doli përpara procesit, shprehu pabesueshmërinë e tij ndaj institucionit, prokurorisë speciale të Hagës. Gjithashtu për katër ish drejtuesit e tjerë, Thaçi, Veseli dhe të tjerët, është kërkuar nga avokatët që të ketë më shumë kohë për të dhënë vendimin. Si e ke parë në tërësi procesin?
Ky është një proces që është pritur për faktin që Republika e Kosovës, përkatësisht Parlamenti i Republikës Kosovës, ka miratuar një ligj me cilin një justifikon ekzistencën, do më thënë këtë që sot ne shohim, të gjykatës speciale, përkatësisht të dhomave të specializuarat prokurorisë dhe gjykatës speciale, për pretendimet që kjo gjykatë ka ndaj krimeve të supozuara të ushtrisë qytetarë të Kosovës, përkatësisht të kreu të ushtrisë qytetarë të Kosovës. Kjo është, do më thënë, një diçka që faktikisht vjen ndesh me ato vlera që ka lufta e ushtrisë qytetarë të Kosovës, dhe Parlamenti i Kosovës mendoj se nuk është dashur, pavarësisht justifikimeve që bëhen sot, nuk është dashur të miratoj një gjykatë të tillë, e cila tashmë mund t'i kthehet bumerang, por unë mendoj se lufta e ushtrisë qytetarë të Kosovës ka qenë e drejtë, e pastër, është mbështetur nga aleatët tanë dhe prandaj jemi këtu ku jemi, jemi një shtet i pavarur dhe sovran. Unë mendoj se përmes këtij procesi gjyqësor do të shmohet pastërtia e luftës së ushtrisë qytetare të Kosovës, ndërkaq zoti Haradinaj, nënkryetari i organizatës së veteranëve të luftës së ushtrisë qytetare të Kosovës, e ka deklaruar publikisht edhe para se të arrestoj, se ai nuk e njeh këtë gjykatë, dhe në përgjithësi veteranët e ushtrisë qytetare të Kosovës nuk e kanë njohur këtë gjykatë, shpesh e kanë bërë dhe peticionet dhe kërkesat veçanta në drejtim të kuvendit të Kosovës që kjo gjykatë të suprimohet dhe ose të ndryshohet të jetë gjykatë jo vetëm për të gjykuar shqiptarët, pjesëtarët e ushtrisë qytetare të Kosovës, por gjithë ata që kanë bërë krime në Kosovë dhe dihet se kush i ka bërë krimet, i kanë bërë serbët, edhe serbët lokal, të cilët janë mbështetur në atë kohë nga makineria luftarake e Miloševićit. Ndërkaq, është folur shumë për imazhin e Kosovës kur një pjesë e madhe e luftëtarëve të UÇK-s dalin përpara kësaj gjykate. Beson se do të ketë një efekt afatgjatë diçka e tillë? Apo ndoshta vendimi përfundimtar do të saktësoj shumë gjëra. Edhe marrin dhe skenarin më të keqë, dënimi i mundshëm e cënon UÇK-n? Normalisht se imazhi i Kosovës me vetë faktin që e ngritur akuza kundër liderve kryesor, udhëheqësve kryesor të ushtrisë qytetare të Kosovës në kohën e luftës 1998-99, imazhi pra është dënitur, dhe në sytë varësisë ndërkombëtare kjo normalisht kështu mund të shikohet. Prandaj edhe mbrojtja, ju e keni vënë re dhe parashtruar pak më parë dhe pyetje, ka kërkuar një kohë gati prej 2 vjetësh që të përgatitet për faktin sepse kemi të bëjmë me një akt akuz voluminoze, ka domethënë shkresa dhe prova që prokuroria pretendon se mund të gjej fakte për të dënuar liderët e ushtrisë qytetare të Kosovës në një volum prej rreth 43.000 faqesh dhe një kohë fizike prej 6-7 muajsh siç kërkon prokuroria që të filloj procesi gjyqësor është e paket, është një kohë shumë e shkurtër. Kjo prandaj është e justifikueshme kërkesa e mbrojtjes, se paktën që edhe 2 vjet ato të kenë mundësi të përgatisin kundër argumentat dhe të analizojnë çdo provë që prokuroria speciale e ka si pretendim të saj për të akuzuar liderët e UÇK-s. Dhe po ta lexosh akt akuzën e përmbledhur në diku në 100 e sa faqe, ju do të vëni re se ato përputhen thuajse në masë 99% me gjitha qendrimet, komentet dhe propagandën që bënte Serbia në vitet 1998-99 kur akuzonte ushtrinë qytetare të Kosovës si terroriste. Dhe prokuroria speciale për fatin e keq është mbështetur tek këto prova shkresore që i ka vënë në dispozicion shteti i Serbisë. Se sa tash i Kosova do tjetë në gjendje të kundër vjet, këtë duhet të parë, por unë mendoj se çdo akuz, çdo pretendim i prokurorisë speciale mund të rrezot lehtësisht nëse mbrojtja dhe institucionet e Kosovës do të krijojnë një ekip të fuqishëm për të mbrojtur ushtrinë qytetare të Kosovës dhe liderët e saj që janë sot aktualisht në gjykatën e Hagës. Zoti Bajrami, ka pikpyetje edhe për dialogun, kryesisht sa i përket ndrimit të administratës amerikane, pra ndrimit të pritshëm në janar të vitit që vjen, është përfolur se pozita e zotit Richard Grenell mund të zëvendësohet nga një emër i njohur për shqiptarët, ish sekretarja e shtetit, zonja Madeleine Albright. Çfarë mund sjell diçka e tillë? Është një veterane e diplomacisë, një kontributore e madhe në pavarësinë e Kosovës. Normalisht zonja Madeleine Albright është kontribuese jashtëzakonshme për sa i përket asaj çfarë ka ndodhur fillimisht në Rambouillet,
në vitin 1999, dhe më pas përsa i përket zhvillimeve që sotën qoftë bombardimet, qoftë edhe ndërhyrjen e forcave të NATO-s. Ju e keni ndjekur nga afër ato punime, zoti Bajrami, si ka qenë qasja e saj? Ajo ka qenë, domethënë, shumë dashamirëse në lidhje me çështjen e Kosovës, duke mbështetur gjithmonë në fakte dhe në atë çfarë ndodhte. Ajo publikisht edhe në kohën e procesit Rambujes dhe më vonë ka qenë e hapur sepse në Kosovë po bëj një genocid, këte normalisht edhe William Walker, ambasador i OSB-s në atë kohë në Serbi, që ishte edhe në vendin e ngjarjes, në masakrën e Reçakut, e ka pohuar të njëjtën gjë, dhe më thënë bëj fjalë për një krim, për një genocid, dhe këto prova, përveç provave të tjera nga 400 masakra e sa janë bërë në Kosovë, përdonimit e 20.000 grave, vrasjes e 1.300 femive, vrasjes e 13.000 civilve, rëmbimit dhe zhdukjes e rreth 1600 trupave tashmë të pajet të njerëzve që Serbia ende i man në varrezat e masive në territorin e saj, janë argumenta mjaft të ushëm që faktikisht Serbia ka ushtruar një gjenocid të përmasave të mëdha në Republikën e Kosovës me qëllimin e shpërbërjes së saj në kuptimin etnik, kulturor, historik e të tjerë. Prandaj, Madeleine Albright do të ishte një ndërmjetëse e jashtëzakonshme përsa i përket vazhdimit të dialogut, sepse ne nuk kemi parë deri tani ndonjë rezultat të këtij dialogu për faktin që Serbia gjithmonë i është shmangur marrëveshjeve që ti zbatoi ato që janë firmosur në Bruksel dhe ajo gjithmonë pretendon që ta zvarrisë, përfitoj sa më shumë kohë dhe të vinë një situatë tjetër ku leadershipi serb mendon se mund të jetë një kohë e favorshme për qëllimet që ato kanë në drejtim të Kosovës dhe jo vetëm në drejtim të Kosovës, por edhe të Ballkanit perëndimor. Prandaj ajo çfarë zonja Osmani tha në Tiranë lidhur me mini Schengenin është më së vërtetë sepse është një projekt që Kosova fare nuk është konsultuar, fare nuk ka pasur para praktikisht një dokument themelor ku mbështetet kjo lloj nisme dhe normalisht nuk është shtuar as në të mbledhjen e parë në Novi Sad, pastaj as në Ohër, në Tiranë është shtuar nga kryeministri Rama, mirëpo nuk është shtuar as në takimin e fundit virtual që kryeministri Rama e bëri në ditën kur u arrestuan zoti Thaçi, Veseli e të tjerët lider të ushtrisë qendrore të Kosovës dhe firmosin një dokument me homologun e tij përkatësisht me presidentin e Serbisë Vučić për lëvizje pa pasaporta midis shtetasve shqiptare dhe shtetasve të Serbisë. Dhe po ta shohim këtë sens dhe mungesën e kryeministrit Rama në parlament kur zonja Osmani ju drejtua deputetëve të Shqipërisë. Kjo le shumë pikë pyetje, nëse Vučićin zoti Rama e priste të shkallët të kryeministrisë, zonjën Osmani e pritin brenda në zyrë, pa dalur dhe ta shoqëron të paktën deri te dera e zyrës së tij. Do të thonë janë disa indicje që faktikisht shifet se kryeministri Rama në këtë përpjekje që bën Kosova, qoftë për një rezolut që do duhet ta miratonte edhe Shqipëria për dënuar gjenocidin serb në Kosovë, qoftë edhe për idet e tij dhe mbrojtjen me fanatizëm të asaj çfarë ai mendon se është mini Schengeni, ka shumë mistere që në të ardhmen normalisht leadershipit Kosovës i takon ti analizoj, ti studioj dhe të mos rshkas në një nismë të tillë e cila mund të jetë shumë e dëmshme edhe për Kosovën edhe për Shqipërinë. Zot Bajrami, kam dhe një pyetje të fundit ose një çështje të fundit. Do t'ju lutesha shkurtimisht, Kosova do duhet zgjedhë dhe një president të ri. Mendon se do të gjendet dakordësia me përmbajtjen aktuale të parlamentit, pra me përbërjen aktuale, apo mendon se do të shkohet në zgjedhje? Dhe kandidaturat aktuale, si i keni parë, më së shumti ka një ngulmim nga ana e AK-s për zotin Haradinaj? Është paksa delikate situata përsa i përket zgjedhjes së presidentit dhe dakordësisë që duhet të kenë partitë parlamentare. Zonja Osmani në detyrën e presidentit do të jetë edhe 4 muaj. Duhet domethënë të zgjidhet një president deri në muajin shkurt, në të kundërt, normalisht sipas kushtetutës vendi do të shkonte në zgjedhje të parakoshme dhe kjo ndoshta për momentin që kalon Kosova në situatën që përfshin edhe çështjen e
e krizës ekonomike si pasoj e pandemis, nuk do t'i konvenonte. Unë mendoj se leadershipi i aktual, sidomos koalicioni qeverisë, du të gjej forma që të zgjeroj koalicionin, të paktën me partinë demokratike, me partinë demokratike të Kosovës, në kuptimin që të zgjidhet një president nga kjo përbërje e kuvendit dhe të mos shkohet në zgjedhjet parakoshme për faktin që edhe zgjedhjet e parakoshme nuk do të mund të sillin një parti politike e cila do të kishte 80 vende në kuvend për ta zgjedhur presidentin e Republikës, kështu që vendi do të futej në një krizë elektorale dhe zgjedhjet do të ishin ciklike dhe kjo do të kushtonte shumë, do të cilte shumë pasoja negative për Kosovën. Prandaj ne presim dhe ka indicje që lideri i koalicionit qeveritar, Issa Mustafa, dhe liderët e tjerë të koalicionit të bashkunojnë. Partia e Ramush Haradinajt, i cili është kandiduar nga ky subjekt politik, normalisht unë nuk besoj se ato do të këmbullin edhe do të krijojnë krizat e tjera politike. Ato kishin shfaqur një kandidaturë të tyre. Normalisht ne nuk shohim se ajo ka mbështetje përveç aliancës dhe mendojmë që sipas disa deklaratave të fundit të aliancës mund gjendet një kompromis dhe gjendet një emër që do të votojë në kuvendin e Republikës së Kosovës për shmangur gjitha krizat eventuale që mund të asellojnë akoma më tej të gjendje tej për të rëndën për të cilin po kalon Kosova. E qartë. Zoti Bajrami, unë të falenderoj edhe njerë për bisedën. Ju falenderoj për ftesën, suksese. Faleminderit.